në të cilën mund të depërtojmë sepse jetojmë në epokë digitale. Nuk është kjo zgjidhja mbyllja e TikTokut. Sigurisht që TikToku ka sjell dëme të jashtëzakonshme, por duhet një zgjidhje më racionale dhe duhet ngritur strukturat e nevojshme për t'i bërë ballë platformave të cilat po shkatrojnë brezin, edhe diçka për mediat. Ballë më me shembuj silikonash që janë bërë si çadër cirku edhe japin shembull të negativ për rinin shqiptare. Mbushni ekranet me talente, me njerëz dhe fëmijë të talentuar në gjitha fushat dhe boll më shembuj të cilët janë bërë Big Brother e përputhe që na u shpifën. Dorheqe, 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 dorheqe. Unë kam një vllaj që është në vit të dytë gjimnaz, edhe sot në vend që të jem e shqetësuar se çfarë mësimi merrim vlla, sot jam e tmerruar, sepse kam frikë se vllai im nuk do të vijë gjallë në shtëpi. Çfarë kuptimi ka që ne sot flasim për cilësi arsimi? Na duket luks. Na duket luks momentin që ne nuk jemi të sigurt në shkolla, nuk jemi të sigurt në rrugë, nuk jemi të sigurt as në shtëpi, sepse të gjithë këta politikanë, duke filluar nga kjo ministre, që nuk mban dot asnjë minutë heshtje. Jo vetëm që s'ka përgjegjësi institucionale, s'ka as përgjegjësi morale, nuk ka asnjë lloj përgjegjësie. Dorheqe, dorheqe, dorheqe. Presim që këta t'ikin, deri sa arkivotit vitek shpia jon, deri kur do të presim, jemi të pasigur, qëto dit ka një atentat, qëto dit vrite njërës pa fajshëm, qëto dit fmi pëtesi në shkolla, sepse kjo qeveri ka normalizuar dhunën, dhuna është këtyr në institucion, dhuna është sot mënyra me të cilët matet nëse je apo jo i sukseshëm. Dorheqe, dorheqe, dorheqe. Unë sot, përveç dorheqes, nuk shoh se ka ndonjë mënyrë tjetër se si kjo mund zgjidhet. Si ka mundësi që nuk ka asnjë deklaratë mbi çfarë ka ndodhur? Si ka mundësi që shkolla s'bën asnjë deklaratë? Nuk bën komisariati asnjë deklaratë, nuk bën ministria e brendshme asnjë deklaratë, nuk bën ministria e arsimit asnjë deklaratë. Çna duhen ne në kushllimet tuaja? Jeni aty për të mbajtur përgjegjësi dhe duhet mbani përgjegjësi. Dorheqe, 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 dorheqe. Unë dua ta mbyll sot me një mesazh për vllajin tim, për shokët e vllajit tim, për shoqet e vllajit tim. Vërtet ta shkatruan çdo hapësirë që patëm që ne të luanim. Shkatruan çdo teatr, çdo kinema ku ne mund të shkonim, por dhuna nuk është zgjidhje. Ky model nuk është zgjidhje. Ky model nuk është zgjidhje. Duhet t'i themi jo dhunës ndaj njëri tjetrit. Vërtet shoqëria ku ne jetojmë shumë e dhunshme, por të vrasë njëri tjetrin nuk është zgjidhje. Nuk është zgjidhje. Janë pamjet e drejtë për drejta nga protesta e qytetarëve, e prindërve, e nxënës.